Nga frika është që nuk votohet ndjetor, jemi në prag të zgjedhjeve apo çfarë? Një logjik e të menduar më thot se janë të ofreguar se pjo largohen deputet, e këta të menu me votu këtë dokument vetëm me deputet të grupit vetë parlamentar, nëse një ju mungën, të më thonë, po, ishin në limit të votave, dështojnë me, me e aprovu këtë legjë. Ose ka në zërë tjetër, unë nuk me di qëfarë është ajo, po është e pa kuptueshme për një procedurë në një vend demokratik, që kështu të kaloj dokumenti më i rëndësishëm vjetor i një vendi. Buxheti është dokumenti më i rëndësishëm që votohet mërëna një viti nga Kuvendi i Republikës Kosovës. Sepse me këtë dokument përcaktohen mënyrat si do të implementohen politikat ekonomike, sociale, zhvillimore për një vit të tërë. Politikat cilat qeveria në pushtet, do më thonë partia në pushtet, ose grupi i partive në pushtet, i synojnë me realizu mërëna një viti. Ajo që ndjeshta, po, falë, që pjo kërgjoj, nuk është 6.3 miliard, po 3.6 miliard. 3.6 miliard, kërgjoj falje. Këto janë kufit e shpenzimeve, po, të cilat mendoj që si kufit shpenzime, si vlemi budgetit, është i pa mjaftushëm dhe nuk paraqet në asnjë mënyrë ndo një budget që kishim mujt me qujt budget zhvillimor, as budget i cili do të për cjell nevojat e qytetarëve në nevoj, pra kategorive sociale. Kështë budgeti familjeve, sepse kështu për quar. As familje me në nevoj, as të pensionerve, as të punëtorve të sektorit publik cilë të financohen nga budgeti i Republikës Kosovës. Pra, është një budget stagnus, shifrat që jënë të prezentume dhe të miratume sëtë, si të hyra, janë 3.3 miliard dhe janë një lloj inercionit të ngjarjeve buxhetore vetëm nga parashikimi i rritjes së GDP-së, brutoproduktit nacional, dhe një kalkulim i parafort i inflacionit të mundshëm. Sepse buxheti përgatitet dhe aprovohet me shifra nominale, jo me shifra reale. Jo, pra, jo kur t'i zbritët inflacioni, po ashtu si që ndohë inflacioni dhe zdo rritje e qmimeve në treg, të më thonë, ndikon në rritjen drejt për drejt të buxhetit, sepse të vësheja e për cjela qmim, i cili i caktuat mollit në qarkullim. Prandaj, them që t'hyra 3.3